Okej, mirë, normal, ti do të më tregu pak a shumë se çka kërkon ti prej meje. Unë jam shumë i gatshëm për të punu, bashkëpunu, për të stërvit, vrapshu, vetëm se do pak motivim lehtëshëm. Domethënë, ja dy fjalë kështu motivuese që të më ngresh çik moralin. Thjesht. Ti kërkon motivim nga unë? Po, e din mori që ti të jesh atë krej për shonë motivimit e. A kërkon motivim nga unë? Po ti të si koskat më do të thej. A je gati? Gati! Po dhe gosht sa i fort je. Në familje. Hajde! O, Ermal! Hajde, mos rësi së mutan që aty, po hajde, bonëm pak ma i gjall, pak ma... Erdha? Ma aktiv, hajde! Po. Hajde, ndyqo mu! Okej. Hajde! Nuk ishte ide e mirë kjo. Ndjek shumë shumë! O, Erman, a ti më rahës ma shpej se mi prishe nirvat. Aman, më. Ha, mama, se vizga shumë se po merë në mend. A do ham në i gjenë të shi, apo qarë? Jo, në do ham as i gjenë të ushtrojnë. Mi prishe nirvat, mi prishe. Se ko se duhet të ushqim edhe trurin. Si më ta ushqim trurin? Qull lë vez. Qull... Ushtrimet e kemi mbaruar, vetëm meditimin a kam betë. O, Ermal, a përqosha dhe të shkulla prej flokve? Sa përqosha? Qu, qu, shpej, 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 hajde, hajde, hajde. Një gjithë s'kuptoj unë. Pse ti të stoli edhe unë të kushin pjerave? Pse mos vidhe unë të stoli, pse unë ka kushin pjerave? A mos bë pyti, Ermal, se ta futa kokën, kësht ta futa? Jam shumë njështë do. Ta shi do të bëjmë një sprint të fort, Ermal. Jepi, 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 jepi. Ktheu se kam marru qak makon, ktheu, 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 ktheu. Adin qka le e fare, ktheu prap. Pa problem. Farëndirë shumë, Genda. Ishte shumë së vide e mirë. Edhe unë besë e marrum, ha? Po qëfar marrumi, kjo është e vetëm dherjen, tani do fillojmë servitjen.